Nga makina. Zbrit po. Policia e shtetit jemi, zbrit nga makina. Zbrit nga makina. Le të filmoj unë, vëlla, zbrit nga makina. Po tjetër. Fike makina dhe zbrit nga makina po të them. Kandidati i Partisë Demokratike Agron Kapllani. Po, urdhra. Po, Çfarë çfarë kish? problemi ke këtu? Unë s'kam asgjë, çfarë keni juve? Çfarë kishit juve, zotëri? Çfarë kishit? Kishit ndonjë gjë, nuk e, ky është imi. Ik pra, jo Po para ky është policisë. imi pra. Po, do. Po ky është imi, ju Po, çfarë zotëri, kishit? çutri- Po çfarë kini pra? Asgjë s'kemi me Po ty, çfarë ti- doni? ti po na lok Po, ti këna. Jo, më mbajtët ju mua. Duhet aty o çun, duhet kjo Më mbajtët ju mua. Ti pra makinë vazhdo. Po, Vazhdo. kishit ndonjë gjë? Jo, asgjë, vazhdo. Asgjë, vazhdo. Po nuk na trembni dot ne, o zotëri. Nuk na trembni dot. Po su trembës. Po nuk na trembni dot. Ore, vazhdo, të lutem Po shumë. nuk na trembni dot, lutem, po të vazhdo. kini. Po vazhdo. Po nuk na trembni dot, zotëri. Ore, vazhdo Po pra, po, do vazhdoj kur dua unë, jo Po, kur do zotëri, ti. po, zotëri, Po nuk na trembni dot. Na le të bëjmë detyrën. Po vazhdo. bëj detyrën ti. Vazhdo. Po bëj detyrën. Të lutem, Më mbajte vazhdo. ti mua, nuk qëndrova për qejf unë. Të lutem vazhdo. Po pra. Të lutem mbaru. Po pra, më mbajtët ju për mua. jo. Faleminderit për mirë. Okej. Faleminderit. Jo, ju faleminderit juve. Hajde kalosh Po, mirë. Po. Për mirësinë vazhdo tash, ju lutem. A bëni terror.